I dërguari i ri i posaçëm me SBA për Ballkanin Perëndimor ka nisur nga Beograd i vizitën e parë zyrtare në rajon. Aleksandar Kasanov u takua në Serbi me presidentin serb Aleksandar Vučić. Ky fundit tha përmes rrjeteve sociale se ka ndarë me diplomatin amerikan shqetësimin për kushtet sipas tij, me të cilat po përballen sot serbët të Kosovës. Para së gjithash kam theksuar situatën jashtëzakonisht të vështirë dhe të ndërlikuar në Kosovë dhe Metohi dhe kam treguar për kushtet pothuajse të pamundura në të cilat jeton populli serb, shkruan Vučić ndër të tjera në Instagram. Ai shtoi se për një dialog konstruktiv nevojiten dy palë dhe se Serbia mbetet e përkushtuar për zgjidhjen paqësore të problemeve. Vučić akuzon Kosovën që sipas tij po nxit tensione në mënyrë të njëanshme, duke hequr nga vetja përgjegjësinë për mosbatimin e marrëveshjes së Ohrit. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor, Kasanov, do të vizitojë këtë javë edhe Kosovën.